Champions League, mbrëmjen e sotme do të sjellë emocione dhe spektakël, me gjysmë finalen e parë mes Bayernit dhe Real Madridit, që fare mirë mund të ishte edhe finale këtij sezoni. Edhe pse do të luajë gjysmë finali e parë Championsit, nga rezultati i duelit në Allianz Arena, mund të krijohet një ide se cila skuadër mund të ketë më shumë shanse për të kaluar në finale. Los Blancos, të drejtuar nga Ancelotti, janë të vendosur në fitimin e trofeut të 15. Fakti që shkurëzuan Manchester City me penalti, jep më shumë besim spanjollëve. Nga ana tjetër, dhe Bayern është një skuadër që e njeh mjaft mirë këtë kompeticion. Bavarezët duke se kanë rilindur me trajnerin Tuchel në fund të sezonit, duke fituar më shumë besim dhe simpati në tifozve. Ndeshja në Munich do të jetë në një përballje interesante, mes Harry Kane nga njëri krah dhe Vinicius apo Bellingham nga ana tjetër. Sa i përket formacioneve të mundshme, te Bayerni pritet të jetë kjo 11-çe: Neuer, Kimmich, Kim, Dier, Davis, Goretzka, Pavlovic, Müller, Musiala, Gnabry dhe Kane. Nga ana tjetër, Real Madrid do kundërpërgjigjet me Lunin, Vasquez, Rudiger, Chuameni, Mendy dhe Valverde, Camavinga, Kroos, Bellingham, Rodrigo dhe Vinicius Jr.